Duke se dhe opozita në Kosovë ka nisur të ndërmarrë hapa kundër Kurtit. Kreu i AK-s Ramush Haradinaj ka reaguar pasi Bashkimi Evropian ka konfirmuar sanksionet ndaj Kosovës. Haradinaj thotë se sanksionet e Bashkimit Evropian dhe paralajmërimet e Shteteve të Bashkuara tregojnë se qeveria është në rrugë të gabuar dhe se s'ka shpresë. I shkryeministri ka thënë se është koha që të bashkohen të gjithë ata që kanë interes parësor Kosovën dhe të jetësojnë mocionin për shkarkimin e qeverisë Kurti. Ai thotë se hezitimi për të vepruar në një kohë krize të tillë për vendin është bashkëfajsi. I vetëdijshëm se Kosova me këtë kryeministër po hyn në një rrugë pa krye. Para pak ditësh kërkova mocion për shkarkimin Albin Kurtit. Sanksionet e Bashkimit Evropian ndaj Kosovës dhe paralajmërimet e Shteteve të Bashkuara se qeveria e Kosovës është në rrugë të gabuar e dëshmojnë se sa e rrezikshme dhe e pashpresë është gjendja e cila fatkeqësisht do të shkojë duke u përkeqësuar gjithnjë më shumë. Prandaj sot është koha të veprohet e të bashkohen të gjithë ata që interes parësor e kanë Kosovën, qofshin në opozitë ose edhe deputet të shumicës se ta jetësojnë mocionin për shkarkimin e kësaj qeverie. Hezitimi për të vepruar në një kohë të tillë krize, kaq të thellë me pasoja të paimagjinueshme për vendin është bashkëfajsi. Mocioni për shkarkimin Albin Kurtit sot është interes kombëtar, ka shkruar në reagimin e tij Ramush Haradinaj.